Pacientët e ri të shtruar në klinikën infektive në Shkup janë me pasqyrë klinike më të rënd, ku sëmundja zhvillohet më shpejt. Personat të cilat kanë marrë dy doza të vaksinës kanë pasqyrë më të lehtë klinike të drejtoresha e spitalit infektiv Milena Stevanović. Numri më i madh i pacientëve janë nga mosha 30 deri 45 vjeçare, gjegjësisht moshë mesatare. Për dallim nga vala e parë ku virusi sulmonte më tepër të moshuarit. Sporedano so ustanatit e pacientit ima daleko bolesna klinička slika i ne očekujeme razvoj, no sikako čim bile primeni v bolnici imat potreba od bolničko lekovanje. I da povtorim ušte jednaška, vakcinacijata je neophodna, nijedna vakcina 100% ne može da zaštiti, naprotiv, но најголем дел од вакцинираните прво нема да бидат во ризик да бидат инфицирани или тие што се инфицирани помал број, клиничката слика ќе биде далеку полесна. Затоа апелирам да плацијата се вакцинира. Nga mbrëm është hapur spitali modular, pasi që klinika infektive ka plotësuar të gjitha shtretërit. Familjarë të ngushtë të pacientëve po u sjellin ushqim e gjësende higjienike. Disa të brengosur rinin pranë spitalit modular duke pritur ndonjë lajm për të afërmit e tyre. Kishte edhe furgon me të cilën po merrnin pacientin i cili kishte ndëruar jetë. Stevanović thot se nuk ka të dhëna nëse personat me pasqyrë të rënd klinike janë të infektuar me variantin Delta apo indian të koronavirusit, por ka shtuar se shumica prej tyre janë ose të pavaksinuar ose me një doz të vaksinës. Od vqera veqer të i kapacitetot të modularnata bolnica počnua postepeno da se polni, vkupno ima 101 pacient koji se primeni i hospitalizirani. Po tekot na vqerašnjete to denonukije, primeni се 19 пациенти кои имале тешка или средно тешка клиничка слика. Болницата е полна повеќе со средна возраст, за разлика од порано, каде што доминираше возраста на понапредната возраст на пациентите. Министри и шандеци Звенко Филипче декларуи се 10% е пациентове të shtri në spitale janë të vaksinuar. Ka njoftuar se sot janë regjistruar rreth 1000 raste të reja me COVID-19. Ndryshe gjatë ditës së djeshme u vënë në funksion në të rësi reparti 8 shtatori, ku ka ende shtretër të lirë.